Lealta ne da som er boren, ei nok på montighet uten ganusia et i bukulose. Lealta Jakupi është nusja me famshme në vendin ton. Ajo është reja e këngëtare se njohur shyhrit e Behlulit. Lealta ka biznesin e saj, ku është shumë e suksesshme, por edhe sinën është mjaft e kujdesshme. Në fotografinë e fundit, ajo shihet me burrin e saj, në një dasëm dhe po duket të jetë bukur. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.